Britania e Madhe do të sjell 200 të burgosur të rrezikshëm shqiptar në Shqipëri. Sipas The Telegraph, Britania e Madhe ka ndihmuar në hapjen e një burgu të ri shumë milionësh në Shqipëri, si pjesë e një marrëveshjeje transferimit të burgosurve me vlerë 4 milion pound në vit. Oficerët britanik të burgjeve kanë bashkëpunuar me homologët shqiptar për të zhvilluar burgun e parë të hapur të Shqipërisë. Në kuadër të përpjekjeve për të trajtuar krizën e mbipopullimit të burgjeve në Angli dhe Wales, një burg i hapur nënkupton kufizime minimale në lëvizje dhe aktivitetet e të dënuarve. Britania po paguan Shqipërinë për të pranuar 200 nga të burgosurit shqiptar më të rrezikshëm që aktualisht ndodhet në burgjet britanike, ndërsa po financon edhe trajnimin e oficerëve të burgjeve, rinovimin e burgjeve, forcimin e sigurisë dhe pajisje për rehabilitim. Sipas marrëveshjes dyvjeçare, të burgosurit shqiptar do të transferohen për të kryer pjesën e mbetur të dënimeve të tyre në Shqipëri, duke përfshirë vrasësit, përdhunuesit dhe trafikantët e drogës. Burgu i ri në Tiranë, quajtur Ali Demi, do të përfshi të burgosurit që ndodhen në 6 muaj të fundit të dënimit të tyre, duke sinuar reintegrimin e tyre në shoqëri përmes një regjimi më të hapur i cili imiton modelet e ngjashme britanike. Aktualisht, vendi ku do të vendoset ky burgu i hapur është burgu i grave në Ali Dem, por ai do të transformohet në këtë institucion të ri për të burgosurit meshkuj. Artikulli i ploti dhe Telegraf. Britania ka ndihmuar në hapjen e një burgu të ri shumë milionësh në Shqipëri, si pjesë e një marrëveshjeje transferimit të burgosurve me vlerë 4 milion pound në vit me këtë shtet ballkanik. Oficerët britanik të burgjeve kanë bashkëpunuar me homologët shqiptar për të zhvilluar burgun e parë të hapur në Shqipëri, në kuadër të përpjekjeve për të lehtësuar krizën e mbipopullimit në burgjet e Anglisë dhe Walesit. Britania po paguon Shqipërinë për të pranuar 200 nga të burgosurit e saj më të rrezikshëm dhe gjithashtu po financon trajnimin e oficerëve të burgjeve, rinovimin e burgjeve, rritjen e sigurisë, si dhe pajisjet për rehabilitim.